këto janë pamjet e autostradës Tiranë-Durrës. Në mbikalimin e Kasharit me drejtorin e qeverisë rrugor. Përshëndetje. Përshëndetje. Që prej orës 6 të mëngjesit të ditës sotme, gjithë shërbimet e drejtorisë vendore të policisë Tiranë, shërbimet e policisë rrugore, patrullat e përgjithshme, shërbimet Shqiponia janë të angazhuara në lidhje me detyrat e dhëna nga drejtoria e përgjithshme në lidhje me bllokimin e gjitha mjeteve private përveç atyre të emergjencës, ambulancat dhe mjetet të transportit të mallrave, të gjitha mjetet e emergjencës të akredituara me autorizim nga drejtoria vendore, nga drejtoria e policisë rrugore, departamenti i sigurisë publike. Siç po shikoni, jemi në segmentin rrugor Tiranë-Durrës, në rrugën interurbane ditësore. Shërbimet e policisë rrugore janë prezente duke monitoruar dhe duke kontrolluar çdo lloj mjeti në drejtim të Rinas dhe në drejtim Durrësit. Aktualisht kemi konstatuar mjete të cilat janë duke qarkulluar në drejtim të Rinasit me biletat e të afërmit e familjarëve të tyre duke i marrë dhe duke çuar në drejtim të Rinas. Shërbimi i policisë rrugore është i pranishëm në të gjitha akset rrugore kryesore, interurbane ditësore dhe ato urbane kryesore për kontrollin e të gjitha mjeteve. Kontrollin e gjitha mjeteve private, për kontrollin e gjitha mjeteve të transportit mallrave dhe të atyre të emergjencave. Është bashkëpunuar me shërbimet e bashkisë dhe me drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit në lidhje me autobuzat që kanë bërë transportin e gjithë personelit mjekësor të urgjencave, të gjithë Nën Terezës, të QSUT-s dhe gjatë koordinimit të tyre janë lejuar të vazhdojnë me autobuzat dhe në të akomoduara në autobuzat e caktuara nga Bashkia Tiranë. Aktualisht nuk kemi ndonjë problem, segmentet janë të lira. Personat që keni ndaluar kanë qenë të gjithë të pajisur me akreditimin? Ka pasur rezistencë, ndoshta keni hasur ndonjë? Pjesa më e madhe e drejtuesve të mjeteve ka qenë të akredituara dhe me autorizim nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit. Një pjesë e vogël e tyre kanë qenë të pa pajisur me autorizim, duke përcjellë mesazhet e tyre në lidhje me urgjencat dhe me transportin e njerëzve për të ardhmë të tyre familjar. Në të gjitha ato raste që është bërë verifikim nga ana jonë, që nuk rezulton që kanë pas urgjenca dhe emergjenca, është bërë shoqërimi në komisariate i ato mjeteve në lidhje me verifikimin e saktë të ajo çfarë është pretenduar nga drejtuesi i mjeteve dhe njëkohësisht do të operohet në bazë të legjislacionit rrugor me duke ndërtuar me masë administrative sipas kodit rrugor për shkeljen e gjithë asaj çfarë është. Ndërkohë ne mund të spostohemi ndoshta më afër Rinasit për të parë edhe një moment të kontrollit me dokumentacionin përkatës që duhet gjatë lëvizjes kësaj dite. Po patjetër, në drejtim të Rinas, në drejtim Durrësit dhe brenda në rrugët urbane të qytetit. Në Tiranë sa pika ka dhe në gjithë Shqipërinë? Pikat e kontrollit në Tiranë, në qarkun e Tiranës brenda jurisdiksionit të Drejtorisë Vendore të Tiranë janë 15 pika. Bashkëpunim me të gjitha shërbimet e drejtorisë vendore, pikat duke pasur prezencë të patrullave të përgjithshme, shërbimet të policisë rrugore, shërbimet të ushtrisë, të forcave të armatosura dhe shërbimet të policisë kriminale, duke bërë evidentimin e të gjithë personave që kohët e fundit kanë hyrë nga shtetet e nga Italia apo Greqia. I hedhim edhe një vështrim sërish rrugës Tiranë-Durrës.